Ambasadori i OSB-s në Shqipëri Bernd Borchardt thotë se parlamenti është legjitim edhe pas djegjes së mandateve nga opozita duke kërkuar votimin e reformës zgjedhore. Borchardt i ka kërkuar opozitës të mos bojkotojë zgjedhjet lokale. Gjykata e krimeve të rënda ka dënuar sot me burgim të përjetshëm Fation Karmeshnën, 36 vjeçari mbyti Suela Sulën, nënën e 3 fëmijëve me urdhër të bashkëshortit të saj që gjithashtu është i dënuar për jetë. I gjithë vendi është përfshirë nga moti i keq dhe temperaturat e ulta në veri dhe në juglindje janë rikthyer rreshjet e dëborës, ndërsa në portin e Durrësit lundrimet janë pezulluar për 24 orë. Vlerësimi i provimeve të maturës shtetërore këtë vit do të përfshijë edhe korrigjimin elektronik. Televizioni Klan mëson se kjo formë e re vlerësimi do të aplikohet për pyetjet me alternativa, ndërsa ato me shtjellim do të korrigjohen nga mësuesit. Policia amerikane vihet sërish në qendër të kritikave pas publikimit të pamjeve të një vrasje të vitit 2014 ku 2 efektiv qëllojnë për vdekjen një emigrant ilegal meksikan i cili në efektin e drogës lëvizte me thik në dorë. A ka përdorur sozi Melania Trump në mediat amerikane? Ka qarkulluar së fundi kjo pyetje që ka ngjallur dyshime të shumta për zonjën e parë amerikane. Menjëherë ka nisur krahasimi i pamjeve online. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në edicionin informativ të orës 19:30 në Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore. Ambasadori i OSB-s në Shqipëri, Bernd Borchardt, thotë se parlamenti është legjitim edhe pas djegjes së mandateve nga opozita duke insistuar në votimin e reformës zgjedhore. Borchardt i ka kërkuar opozitës që të mos bojkotojë zgjedhjet vendore, të cilat do të mbahen në 30 qershor. Djegja e mandateve nga ana e deputetëve të PD-LSI-s nuk i ka shuar ende shpresat e ambasadorit të OSB-s në Tiranë Bernd Borchardt se reforma zgjedhore mund të kalojë në parlament edhe me votat e opozitës së re. Për kreun e prezencës një votim i tillë është legjitim, edhe pse ripërsëriti apelin për dialog mes palëve. Për miratimin e reformës zgjedhore nevojitet një shumicë e cilësuar prej 84 votash. Ende nuk e di nëse deputetët janë të gjithë në favor të saj. Do të ishte e ligjshme që të votojë, por a do të ishte një vendim politik i mençur? Reformat tuaja zgjedhore janë votuar gjithmonë me shumicë shumë të gjerë dhe ne rekomandojmë fuqimisht për dialog lidhur me reformën zgjedhore. Lulzim Basha me aleatët e tij kërkojnë zgjedhje të parakoshme, ndonse nuk ka një vendim për bojkotin e atyre lokale. Por ambasadori Borchardt i bëri thirrje opozitës për pjesëmarrje në garën elektorale të 30 qershorit. Në djenin time, as opozita dhe as opozita jashtë parlamentare nuk ka vendosur ende nëse do të marrin pjesë në zgjedhjet vendore apo jo. Padyshim ne nxisim fuqimisht pjesëmarrje në zgjedhje. Ky është veprimi i duhur në demokraci. Këto deklarata kreu i prezencës së OSB-s i bëri pas nënshkrimit të memorandumit të bashkëpunimit mbi zbatimin e ligjit për dekriminalizimin midis KQZ-së e prokurorisë së përgjithshme, ku tha se shitblerja e votës minon besimin e qytetarëve tek zgjedhjet. Dhe radhëve të opozitës në parlament tashmë janë shtuar Ligoraq Karamelo dhe Alban Zeneli. Në pritje të marrjes mandatit është edhe një tjetër kandidat nga listat e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Me debate dhe me votën kundër të kryetarit Klement Zguri, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i dha mandatin e deputetit Ligoraq Karamelos, i cili do të zërë vendin e Ervin Salianit në listën e Partisë Demokratike në qarkun e Korçës dhe Alban Zenelit, kandidatit nga listat e demokratëve në qarkun e Kukësit, që zëvendëson Flamur Nokën. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të jap mandatin e deputetit zotit Ligoraq Jorgji Karamelo. Kush është dakord? 4 vota pro, 1 kundër, miratohet. Kryetari Zguri dhe nënkryetari Biba debatuan, ashtu si dhe për mandatin e Lulzim Bashës një ditë më parë, nëse duhet apo jo të zëvendësohen vakancat me emra konkret, sako që dorëzimi i mandateve nga opozita ishte në grup. Ka një vakancë, ajo ka thënë Dorreqja. O qëndroj mendimi që bën debat djetë sot. Nëse nuk e kupton, shiko, pse nuk thua faleminderit që të dha mundësinë të votosh ashtu siç dëshiron të votosh. Po unë e di që juve dhe mund t'i lidhni duart që të mos votosh fare. Nuk doje ta votoje largimin e zotit Basha. Në një mënyrë ose një tjetër ja sigurove vetes mundësinë duke mos votuar një gjë që është absolutisht e ligjshme. E keni përgallat tavolinën, me që janë votat edhe i ngrej si duash. Në seancën e të mërkurës, pritet që 7 deputetët e rinj të bëjnë betimin në parlament.
Mesditën e kësaj të martë, formularin e dekriminalizimit hapi parë drejt pranimit të mandatit e ka dorëzuar dhe kandidati nga listat e LSI-s Edicioni. Në këtë mënyrë, numri i deputetëve të rinj që pritet të ulen në radhët e opozitës në parlament shkon në 12. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar sot se ishte reflektimi i qeverisë nga protesta e studentëve që solli paktin për universitetin sipas standardeve europiane. Kreu i qeverisë takoi studentët ekselent të punësuar në administratë. Për një vit, 373 studentë ekselencës do të kenë një kontratë punësimi në administratë. Kjo mundësi që ju jepet për të fituar eksperiencë pune, kryeministri në një takim me ta, thotë se erdhi si reagimi i qeverisë ndaj protestës së studentëve dhe si pjesë e paktit për universitetet. Kjo ishte një pikë që unë e shtova, sepse kisha kohë që doja që të hapej kjo rrugë, që studentët më të mirë ta merrnin direkt vendin në shtet. Dhe të mos ishin peng as i mungesës eksperiencës dhe as i historive të tjera që ju i dini shumë mirë dhe që dekurajojnë shumë njerëz dhe shumë njerëz i bëjnë thonë nuk bëhet. Pra që bëhet. Kryeministri e sheh afrimin e studentëve të ekselencës në administratën publike si mundësi për modernizimin e saj. Ju po hyni në administratë, që administrata të bëhet si ju, jo që ju të bëheni si administrata. Kështu i kemi vënë fre përfundimisht edhe prurjeve të tepsisë, sepse i themi dakord, po s'kemi çfarë bëjmë sepse e kemi marrë një angazhim. Por administrata publike nuk është e vetmja mundësi që kryeministri sheh për të ardhmen e studentëve të ekselencës. Mos harroni asnjëherë që jeni produkt i meritës tuaj. Unë jam i bindur që shumë nga ju këtu do bëjnë karrierë në administratë. Vajza nga Shkodra që foli, unë se kuptoj pse mos ishte kjo kryetare e Bashkisë Shkodrës, me që në Shkodër e duan edhe grua edhe bjonde. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ishte në Berat nga ku ka deklaruar se çdo kush që bëhet pjesë e këtij parlamenti është aleat i krimit organizuar. Ai ka ripërsëritur qëndrimin për një pakt kombëtar ku fjalën e parë ta ketë populli. Berati ishte ndalesa e radhës e kreut të demokratëve Lulzim Basha gjatë turit të takimeve me qytetarët, të cilët i ftoi për pjesëmarrje masive në protestën e 16 marsit. Në akuza nuk u kursye jo vetëm ndaj kryeministrit Rama, por kujdo që siç tha ai bëhet pjesë e parlamentit të krimit. Nuk ka zgjidhje tjetër përveç zgjedhjeve të lira të ndeshme, nuk ka zgjidhje tjetër përveç asaj që kalon nga populli shqiptar dhe nga vota e lirë e shqiptarëve. Çdo kush tjetër, tani që i ka dalë era parlamentit të krimit, vazhdon dhe i kre bishtin, është aleat i krimit organizuar. Edhe në Berat ripërsëriti propozimin për rishikim të kushtetutës. Të kemi një pakt kombëtar për ndryshimet të thella të kushtetutës, sistemit zgjedhor, një pakt kombëtar që sovrani në këtë vend të jeni ju dhe jo kriminalët e veshur me pushtet dhe pushtetarët e lidhur me krimin. Kjo është betejë, miqtë e mi. Shqipëria si gjithë Europa na thret me 16 mars në këtë takim me historinë. Gjatë turit të takimeve në Berat, Basha u ndali edhe me një grup studentësh, me të cilët ndau planin e demokratëve për arsimin. Arsimi prioritet kombëtar do të thotë që buxheti i shtetit, resurset e shtetit do të shkojnë për të ndërhequr të gjitha ato probleme që shkaktoi ligji për arsimin e lartë, i cili do të anullohet. Më herët kryedemokrati u takua edhe me përfaqësues të biznesit të vogël në urën vajgurore, të cilëve u premtoi se pas ardhjes në pushtet, qeveria e tij do të ulë çmimin e naftës me 30 lekë për litër, atë të energjisë me 35% për industrinë dhe do të vendos taksën e sheshtë 9%. Partia Socialiste ka mbledhur sot një tryezë me partitë aleate aty ku është diskutuar lidhur me situatën më të fundit në vend. Në një deklaratë thuhet se braktisja e kuvendit nga një grup deputetësh të PD-s dhe të LSI synon të dëmtojë rënd interesat kombëtare dhe strategjike në favor të interesave të ngushta të karrierës personale dhe llogarive partijake. Në deklaratën e Partisë Socialiste nënvizohet se retorika dhe përdorimi i dhunës prej Partisë Demokratike dhe LSI-s për qëllime politike tenton destabilizimin e vendit dhe kaosin shoqëror, duke na kthyer shumë vjet mbrapa në të kaluarën me ngjarje të rënda të viteve 97 dhe 98. Partia Socialiste angazhohet për të kryer ndryshimet në kodin zgjedhor. Dërsa gjykata e apelit i ka lënë të pandryshuara masat e sigurisë për 19 protestuesit e opozitës
të arrestuar pas tubimit të dhunshëm të 16 shkurtit. 5 prej tyre, ndërta dhe Florenc Hoxha, ish kreu i policisë bashkiake në Tiranë, do të qëndrojnë në qeli deri në përfundimin e hetimeve. 8 protestues do të vazhdojnë të qëndrojnë me masën arrest shtëpie, ndërsa për 6 të tjerë është lënë në fuqi masa e sigurisë e detyrimit për të paraqitur në prokurori. Më herët gjykata e Fierit liroi 4 protestuesit e arrestuar 3 ditë më parë në Fier, ndërsa për 4 të tjerë u caktua masa detyrim paraqitje. Në spitalet kryesor në Tiranë, në Durrës dhe në Shkodër, mjekët kanë ndërprerë për një orë të gjitha shërbimet gjatë mëngjesit të sotëm. Ata kanë kërkuar shpërsim të dënimeve për dhunuesit e bluzave të bardha. Ashtu si që ishin paralajmëruar, bluzat e bardha përshkallëzuan protestën kundër dhunës u ushtruar ndaj tyre. Në shenjë revolte për rreth një orë mëngjesin e smartës, ata ndërprerën çdo shërbim ndaj pacientëve. Mjekët kërkuan të jepet fund dhunës dhe ta shpërsohen masat ligjore ndaj atyre që dhunojnë bluzat e bardha. Vandalizmi dhe dhuna ndaj personelit mjekësor në detyrë është një krim penal, të rishikohet kuadri ligjor përkatës. Mos kërkohet të ndëshkohet 3 vjet dikush shkel jeshillëku në një fushë e futbolli, ai që cënon figurën e mjekut ka pak 30 vjet burg. Sot jemi kushte shumë vështira që mjekët dhunohen, ikin nga Shqipëria për arsye sepse janë të gabuara politikat qeveritare. Mjekët thanë se nëse nuk ndërmerren masa konkrete ndaj këtij fenomeni, protesta do të zgjerohet. Kemi një ndryshim në aspektin e mbrojtjes, vendosja e një qendre policore brenda territorit të QSOT-s. Në mbështetje të mjekëve të qendrës spitalore universitare Nën Tereza, ishte edhe zëvendës ministrja e shëndetësisë Mira Rakacolli, sipas së cilës nisma e ndërmarrë për ndryshimin e kodit penal synon një mbrojtje të posaçme për bluzat e bardha. Jemi në krah të mjekëve, por jemi të vendosur për të marrë masa akoma më të mëdha për t'i mbrojtur ata. Protesta ka patur edhe në spitalin e Shkodrës dhe atë të Durrësit. Mungesat e sistemit të mos i faturohen mjekëve. Krijimi i një infrastrukture që personelit punoj i qetë. Ditët e fundit 3 mjekë janë dhunuar nga të afërm të pacientëve me pretendimin se nuk u kanë shërbyer të sëmurëve. Kryeministri Edi Rama ka folur sërish për konfliktin e disa familjeve me pronarjen e tokës pranë gjimnazit Petronini. Ai ka theksuar se qeveria nuk bën gjykatësin, ndërkohë që nuk ka kursyer kritikat ndaj sjelljes që ka bërë policia. Kryeministri është rikthyer për plasjes së një dite më parë mes banorëve të një ndërtimi në afërsi të gjimnazit Petronini në Luarasi dhe përmbaruesve që ekzekutonin vendimin e formës së prerë të gjykatës që i jepte të drejtën e pronësisë një tjetër familjeje. Në përgjigje të një komentuese në rrjetet sociale, Rama shpjegon se qeveria nuk mund të ndërhyjë për të ndryshuar vendimet e gjykatës, qofshin ato të drejta apo abuzive. I drejt apo i padrejt vendimi për t'u kthyer shtëpinë pronarëve të vjetër, këtë as e dim dhe as e vëm dot në diskutim. Bashkia i ka ofruar banesë sociale familjes që ka humbur gjyshin, e cila ka ndërtuar edhe një shtesë pa leje dhe pretendon legalizim të shtesës në banesën që me vendim gjykata i takon dikujt tjetër. Ashtu si ministri brendshëm, kryeministri pranon se sjellja e policisë nuk ishte dinjitoze. Për këtë arsye, thot ai, u shkarkua nga detyra dhe drejtuesi i policisë së kryeqytetit. Duke përcjell një mesazh të qartë se ti je në rregull me ligjin, kur shkon pas përmbarimit, nuk mjafton për të qenë në rregull me opinionin publik. Kryeministri akuzon mediat se kanë ndikuar në disinformimin e publikut për këtë çështje. Kanalet dhe me portalet, të cilat e kthyen përmbys të vërtetën dhe shqelmuan me gënjeshtrat njëpasnjëshme. Komunikimin në rrjetet sociale e vlerëson si pjesë të punës së tij dhe detyrimit për të sqaruar qytetarët. E di që kur të mos më keni, do më kujtoni, por deri atëherë ka hy plot kohë për të dashur e për të zënë me njëri tjetrin. Dhe pas protestës banorëve të cilëve do të prishej shtëpia një ditë më parë, shërbime për çështje të brendshme ka nisur verifikimet për sjelljen e uniformave të policisë.
veprimet e policisë në mbështetje të përmbaruesve privat ndaj anëtarëve të 4 familjeve pritet të kalojnë në sitën e shërbimit të çështjeve të brendshme dhe ankesave. Mësohet se SHQBA, por edhe Drejtoria e Standardeve Profesionale pranë Policisë së Shtetit, ka nisur verifikimin e veprimeve policore në terren, ditën kur përmbaruesit privat shkuan të ekzekutojnë një vendim gjykate për shembjen e një banese. Hetimi administrativ do të përqendrohet nëse ka patur tejkalim të kompetencave nga ana e uniformave blu dhe nëse ndaj 4 anëtarëve të familjeve që u tentua të nxirreshin jashtë banesave është ushtruar dhunë. Nga ana tjetër në polici u shoqëruan disa prej anëtarëve të familjeve dhe pritet kryen verifikime edhe për këtë rast. Një prej familjeve që duhet të lironin banesën është edhe ajo e efektive së policisë, Blerta Dervishi, që u konfliktua disa herë me kolegët e saj. Sipas informacioneve, ajo është pezulluar nga detyra dhe ka marrë vërejtje për pengim të ushtrimit të detyrës. Ndërkohë, veprimet e policisë me banorët e 2 shtëpive në rrugën Sami Frashëri u kritikuan edhe nga ministri i Brendshëm Sander Leshaj, i cili theksoi se nuk ishin as pak dinjitoze dhe efikase. Për këtë, pas ditën e të hënës u shkarkua nga detyra edhe drejtori i policisë së Tiranës Kastriot Skënderaj. Për ngjarjen ka reaguar edhe kryeministri Edi Rama, që i cilsoi pamje të trishtueshme, por sqaroi se qeveria s'ka asnjë fuqi mbi vendimet e gjykatave dhe policia e ka detyrim ligjor t'i përgjigjet përmbarimit. Gjykata e krimeve të rënda ka dënuar sot me burgim të përjetshëm Fation Karmneshtën. 36 vjeçari ka mbytur Suela Sulën, nënën e 3 fëmijëve me urdhër të bashkëshortit të saj. Burgim të përjetshëm dha gjykata e krimeve të rënda për Fation Karmneshtën, autori i vrasjes së Suela Sulës 3 vite më parë në Shkodër. 36 vjeçari sipas hetimeve kreu krimin me porosi të bashkëshortit të viktimës Sadedin Sula, i cili është dënuar po me burgim të përjetshëm. Gjatë gjykimit, prokuroria solli prova të cilat faktonin se Karmeshta është personi që ka mbytur me duar nënën e 3 fëmijëve në tualetin e mobilerisë së familjes Sula. Prova kryesore ishte analiza ADN-s që faktoi se 36 vjeçari është autori i krimit të rënd. Në thonjtë e viktimës u gjetën mbetje të cilat u krahasuan me ato të pandehurit, të cilat përputheshin plotësisht. Provë tjetër mbi të cilën u bazua gjykata ishte edhe një regjistrim audio i bërë nga telefoni i viktimës. Në atë material dëgjohet Sadedin Sula duke i thënë Karmeshtës se kishte dyshime se e shoqja e tradhtonte. Sipas tij ajo do të ndahej me të dhe do t'i merrte gjysmën e biznesit. Fation Karmeshta ka qenë punëtor në mobileri dhe shërri i fundit mes çiftit Sula ka qenë pikërisht ai, pasi Suela i kishte kërkuar bashkëshortit të saj ta largonte nga puna. I gjithë vendi është përfshirë nga moti i keq dhe nga temperaturat e ulta. Në veri dhe në juglindje janë rikthyer rreshjet e Dëborës, ndërsa në portin e Durrësit është pezulluar lundrimi për 24 orë. Pas një fundjavë pramverore me diell dhe temperatura të larta, i ftohti polar ka sjell rreshje dëbore, shiu dhe temperatura të ulta në të gjithë vendin. Kemi pasur një rënje me të paktën 7 gradë Celsius edhe në mëngjes, por edhe në mesditë. Më e ndjeshme do të jetë rënja e temperaturave duke filluar nga pasditja e ditës së sotme dhe mëngjesi i ditës së mërkurë, ku do të shënohet deri -5 gradë. Veriu dhe verilindja janë përfshirë nga rreshjet e Dëborës. Në Dibër trashësia e saj arriti deri në 10 cm, por rrugët janë totalisht të hapura dhe pa asnjë problem për qarkullimin. Në Dardhë, Voskopoj dhe Vithkuq u regjistrua mbi 10 cm dëbor. Rrugët drejt këtyre destinacioneve turistike janë të hapura dhe mjetet qarkullojnë normalisht. Të hapura janë edhe segmentet nacionale që lidhin Korçën me Kapshticën, Qafthanën dhe Kolonjën. Autoriteti rrugor shqiptar bën me dije se në akset kryesore nuk ka probleme me qarkullimin. Nevoja për përdorimin e zinxhirëve është vetëm në akset Urajt Çerenecit Stëblev dhe Kuben Vasia. Në ultësirë nuk pati dëbor, por era e fortë ka krijuar probleme për lundrimin detar. Në portin e Durrësit dhe të Vlorës u urdhërua pezullimi i lundrimit për anijet e tonazhit të mesëm dhe të ulët. Era e fortë ka shkaktuar edhe probleme me furnizimin me energji elektrike. Shkodra dhe Bureli janë rajonet më të prekura. Sinoptikanët parashikojnë që moti të përmirësohet gjatë fundjavës, duke sjellë sërish rritje të temperaturave dhe largimin e rreshjeve. Po flasim tani për rrugën Tiranë-Elbasan Odiseja. Për përfundimin e saj duhet thënë se duket se ka marrë një zgjidhje. Autostrada e re do të hapet tërësisht në datën 14 mars, ndërsa punimet do të ketë vetëm në 2 kilometra dhe një korsie në afërsi të zonës së Ibës. Pas 8 vjetësh, tashmë automjetet mund të kalojnë nga kryeqyteti për në Elbasan përmes autostradës së re, pa prekur rrugën e vjetër të Krabës. Punimet në këtë aks mbetën në mes për shkak të një odiseje të gjatë, njëherë për ndryshimin e projektit gjeologjik dhe rrëshqitjeve në zonën e Ibës, e më pas duheshin edhe $50 milion të tjera për të përfunduar ndërtimin. Por në datën 14 mars, njëri segment prej 9 kilometrash
nga rreth rrotullimit tek deri në hyrje të tunelit të Elbasanit, për të cilin u deshën 5 vjet që të përfundonte, do të hapet për të kaluar automjetet, ndërsa punimet do të vazhdojnë edhe në një korsi tjetër që lidh IPën me tunelin. Autoriteti rrugor shqiptar njofton se automjetet në datat 12 dhe 13 mars do të duhet që në një pjesë të kësaj rruge të kalojnë nga aksi i vjetër i Krabës. Në total, rruga prej 32 kilometrash e gjatë ka kushtuar deri tani $400 milion, ku pothuajse të gjitha fondet janë siguruar përmes marrëveshjeve me kredi të buta nga institucionet financiare ndërkombëtare. Vlerësimi provimeve të maturës shtetërore këtë vit do të përfshi edhe korrigjimin elektronik. Televizioni Klan mëson se kjo formë e re vlerësimi do të aplikohet për pyetjet me alternativa, ndërsa ato me shtjellim do të korrigjohen nga ana e mësuesve. Korrigjimi i provimeve të maturës shtetërore do t'i besohet elektronikës. Lajmi konfirmohet për TV Klan nga Ministria e Arsimit. Ky proces vlerësimi elektronik konsiston në skanimin e fletës së provimit nga kompjuteri për të nxjerrë rezultatet e pyetjeve me alternativa, i mbështetur nga korrigjimi manual që bëhet nga mësuesit për pyetjet me shtjellim. Sipas Ministrisë së Arsimit, metoda elektronike rrit efektivitetin në korrigjimin e provimeve dhe saktësinë e rezultateve. Kjo formë e re vlerësimi ka kaluar në heshtje fazën e pilotimit që në muajin janar, ku morën pjesë 2000 nxënës nga gjimnaze të ndryshme të vendit. Ata ju nënshtruan provimeve të detyrueshme dhe me zgjedhje për të konkluduar mbi qartësinë e pyetjeve, kozjatjen e provimit dhe aplikimin e metodës vlerësuese. Për herë të parë, vlerësimi elektronik në maturën shtetërore u aplikua në vitin 2006 vetëm për provimet me zgjedhje. Kjo mënyrë nuk u zbatua më për shkak të ndryshimeve që ndodhen në përmbajtjen e pyetjeve, të cilat veç alternativave që kërkojnë përgjigje me po ose jo, kushtuan pyetjet me shtjellim. Ky ndryshim ndikoi në mënyrën e vlerësimit duke ju rikthyer vetëm vlerësimit manual. Aktualisht, specialist nga Ministria e Arsimit, mësues dhe nxënës janë në fazë konsultimi për këtë projekt. Pritet që së shpejti të dilet me një vendim përfundimtar. Shohim zhvillimet që vijnë nga Kosova. Kryeministri Ramush Haradinaj i ka kërkuar ndërkombëtarëve që të mos bëjnë presion se takon heqjes së taksës me Serbinë. Do ikim në vijim raportin e gazetares Blerta Dalloshi Berisha. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj vazhdon të mos heqë dorë nga qëndrimi i tij për taksën, ndonse pranoi se kërkesa e njëjtë i është bërë në vizitat e fundit nga Shtetet e Bashkuara, Gjermania e Britania. Tha se të gjithë janë aleat të Kosovës, por se Serbia është ajo e cila nuk është e interesuar për të vazhduar dialogun. Bashkia ndërkombëtare që po mu e kërcënon Serbinë me i thonë ktheu në dialog, atëherë po i bën presion viktimes, në këtë rast Kosovës që është më e vogël. Sipas Haradinajt, ndonse ka qëndrime të ndryshme për taksën, liderët institucional në thelb pajtohen për shumë gjëra, siç është platforma për dialog. Mund thuhet që Kosova s'po fol me një zonë në substancë po, ma në fund kem platformën. Edhe kem delegacion shtetëror që votua dhe me ligj. Ndërkohë, delegacioni shtetëror për dialog me Serbinë ka qëndruar dje në Bruksel, ku i ka dorëzuar platformën këshilltarëve të përfaqësueses së lartë të BE-s Federica Mogherini. Ky veprim është kritikuar nga Enver Hoxhaj, i cili është antar i këtij delegacioni. Ai ka thënë se delegacioni shtetëror nuk ka nevojë të takohet me këshilltar të Mogherinit. Ndonse thirrën në transparencë është hera e dytë që delegacioni shtetëror i Kosovës për dialog udhton fshehtas në Bruksel. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Greqisë duhet i kalonte kësti prej 1 miliard eurosh, por kanë qenë ministrat e financave të eurozonës të cilët e kanë shtyrë këtë vendim. Nga Athina raporton Robert Gora. Ministrat e financave të eurozonës e kanë shtyrë për muajin e ardhshëm disbursimin e një kësti me vlerë 1 miliard euro për Greqinë. Takimi i Eurogrupit zhvilluar mbrëmjen e së hënës konkludoi se qeveria greke nuk i ka përmbushur të gjitha detyrimet që parashikon marrëveshja me partnerët e vendit. Ministrat e financave ranë dakord që vendimi për këstin të merret në takimin tjetër të tyre, që do të mbahet në fillim të muajit prill. Ata nuk u bindën nga deklarata e ministrit grek të financave, Euklidis Tsakalotos, se detyrat e papërmbushura janë të karakterit teknik, rrjedhimisht nuk duhet të pengojnë disbursimin e këstit. Gjithsesi, ministrat e financave vlerësuan progresin e Greqisë në përmbushjen e kushteve, që parashikonte memorandumi me kreditorët. Porçupi Europian ka kritikuar kryeministrin Aleksis Tsipras se po zgjidh qesën e ofertave sociale me vështrimin në zgjedhjet parlamentare që do mbahen
më e vona në tetor të këtij viti. Revista gjermane Der Spiegel vë në duke se Tsipras po promovon masa sociale të kushtueshme në shërbim të rizgjedhjes së tij, në kohën që sondazhet janë kundër Sirizas. Problemi për ekonominë greke është se sa zgjat periudha elektorale, aq më i madh është rreziku që qeveria të stopojë reformat dhe të fillojë të shpërndajë dhurata elektorale në përpjekje për të ndryshuar klimën negative, thekson Der Spiegel. Policia amerikane është vënë sërish në qendër të kritikave për përdorim të tepruar të dhunës. Janë mediat ato të cilat kanë publikuar pamje të vrasjes një emigrant ilegal meksikan në 2014 nga ana e 2 efektivëve të policisë. Kjo video ku shfaqen 2 policë kalifornian që plagosin në rënd një emigrant ilegal nga Meksika, i cili ndërron jetë më pas në spital, e ka vënë sërish policinë amerikane në qendër të kritikave për përdorim të tepruar dhune. Taser. Në efektin e metamfetaminës, 38 vjeçari Antonio Guzman Lopez lëvizte me thik në dorë para kampusit universitar të qytetit bregdetar San Jose. Ai nuk i përgjigj urdhrit të policisë për të dorëzuar armën e ftohtë dhe tentoi të godiste njërin nga policët, i cili tentoi ta neutralizonte me armë shokuese. Kolegu i tij e qelloi me plumba direkt në kurriz dhe më pas i vum prangat. Ngjarja është e vitit 2014, por u publikua vetëm pas hyrjes në fuqi të një ligji të ri të transparencës që detyron policinë të publikojë pamjet e xhiruara nga kamerat e trupit gjatë aksioneve. Kjo ishte kërkesë e familjarëve të cilët akuzuan policinë për përdorim të tepruar dhune me pretendimin se Lopez, babai një fëmijë 4 vjeç, nuk vurin në rrezik jetën e policëve, ndërsa prokurorët nuk kishin hapur asnjë proces penal ndaj 2 efektivëve. Në Rom është përkujtuar 100 vjetori i eparkisë Lungros dhe traditës arbëreshve. Ky aktivitet është mbajtur nën kujdesin e veçantë kreut ambasadës sonë Selin e Shenjtë Majlinda Dodaj. Gli arberesh sono gli albanesi d'Italia. Trashëgimia e shqiptarëve të zhvendosur në Italinë e Jugut nga shekulli 15 deri në të 18-tin pas vdekjes së Skënderbeut, mblodhi në Rom figura të njohura të politikës, kulturës dhe fesë nga të 2 vendet. Seminari i mbajtur në përkujtim të 100 vjetorit të eparkisë arbëreshe të Lungros u organizua nga ambasada e Shqipërisë pranë Selisë së Shenjtë, nën kujdesin e kreut të ambasadës Majlinda Dodaj. Dalla capo missione dell'ambasciata della Repubblica di Albania, Majlinda Dodaj. Aktiviteti u mbajt në sallën Zukari të Senatit të Republikës, me temë pakica arbëreshe, aspektet sociale, kulturore dhe fetare. Roli i kishës në identitetin e arbëreshve, por edhe kontributi i tyre në formimin e shtetit italian dhe atij shqiptar ishte në qendër të vëmendjes në relacionet e paraqitura para një publiku që kishte mbushur plot sallën e Senatit. Minoranca arberesh. Pjesëmarrësit e vun theksin te bashkimi dhe rëndësia e një populli i aftë të përmbush një mrekulli të vogël, me mbrojtjen e rrënjve dhe gjuhës së tij, ndonse i integruar plotësisht në një tjetër lëmë shoqëror. I ftuar në këtë takim ishte edhe ministri për diasporën Pandeli Majko, i cili përshëndeti pjesëmarrësit duke theksuar përkatësinë e bashkësisë arbëreshe në kombin shqiptar. Po ashtu të pranishëm ishin edhe zëvendës presidentja e Komisionit të Jashtëm për Emigracionin, Stefania Kraksi, i peshkvi e parkisë arbëreshe të Lungros Donato Olivero dhe si relator profesorët arbëresh Francesco Altimari, Matteo Mandala si edhe shkrimtari i njohur Carmine Abate. Janë të shumtë arbëreshët të cilët kanë dhënë një kontribut unik në politikën italiane, si për shembull Francesco Crispi dhe Stefano Rodotà. Ky seminar vjen si një rast për të reflektuar mbi mira komponentët që lidhin Italinë me Shqipërinë në një marrëdhënie miqësie dhe varësie nga njëra tjetra. A ka përdorur sozi Melania Trump, zonja e parë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Kjo është pyetja e cila është ngritur më së shumti këto ditë online. Është apo nuk është ajo? Melania Trump ka turbulluar mediat dhe internetin me dyshimet se përdor një sozi për disa prej daljeve të saj publike. No, it's a different shaped face. Së fundmi emisione televizive në Amerikë kanë argumentuar gjatë dukjet e Melanias, duke bërë krahasimet. That looks almost identical to her, she's just a little shorter. Vizita e fundit e kreut të Shtëpisë së Bardhë Donald Trump dhe bashkëshortes së tij gjatë fundjavës në Alabama pati menjëherë reagime të shumta, ku bëhen krahasime të flokëve, gjatësisë, hundës dhe sjelljeve të saj. Doesn't shake her head like that. So you don't think that's stands silent. I don't think that's her no. Sipas tyre, dallimet ndërmjet zonjës së parë dhe sozis janë të dukshme dhe se personi që ka qenë me Trumpin nuk është Melania.
Ishte gjithçka për këtë edicion, qëndroni më tej me Klan.